Përshëndetje, unë jam Shaban Gjermin, nxënës i klasës së 7 A në shkollën 9 vjeçare Lëshkola. Sot do të mësoj të hapim një llogarinë e Yahoo. Klikojmë Start. O Programs, klikojmë Google Chrome. Klikojmë www.yahoo.com. Hymë në Yahoo, i bjem e-mail, shkruajmë e-mailin. Vim net, shkruajmë passwordin. Vjen si und. I bjem kontakt. Bjem një kontakt. Shkrujem emri. Shkrujem bi emri. Shkrujem e-mailin. Bjem save. Ne mund të shtojmë edhe një tjetër po të dojmë. Bjem një kontakt prap. Shkrujmë emri. Shkrujmë emailin. Vjem save. Faleminderit, kaq ishte për të mësuar.